Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoksi referohen dimensionit për njohjen dhe për hapjen e së vërtetës. Për apostull Pavlin, predikimi nuk bazohet tek paraqitja jashtme, tek mundimet apo vështirësitë, por tek përmbajtja e mesazhit dhe qëllimi që dëgjuesit dhe pranuesit e së vërtetës të kuptojnë dhe të jetojnë. Shpeshherë disiplina, guximi dhe vendosmëria për të transmetuar të vërtetën I bën njerëzit të duken si të marrë, të dobët e të përbuzur në sytë të tjerëve, por të urt me Krishtin, të fort dhe të nderuar tek dëgjuesit dhe pranuesit e mesazhit. Kështu procesi I përhapjes së lajmit të shpëtimit ndërthur gjëra të kundërta, duke pasur si finalizim të këtij procesi pikën e bashkimit dhe shpëtimit, nderin dhe dimensionin e njerëzit. I gjithë mesazhi I shpëtimit ka në qendër vuajtjen dhe mundimin, por për të dhënë gëzim dhe lumturi tek të tjerët. Në botën e sotme ky përjetim barazohet me altruizmin, por që nuk ka lidhje të fortë me krishterimin, pasi për besimtarët e krishterë e mira, gëzimi, paqja, lumturia e të tjerë kanë lidhje me Perëndinë dhe nga atje e burojnë. Ato nuk janë nocione abstrakte dhe përpasoj nuk janë ndjesi pa thelbe, pa përmbajtje. Këtu qëndron edhe kuptimi I thënies së apostull Pavlit, që ne vuajmë nga uria, etja, jemi të zhveshur, të qelluar me shuplak, endemi pa shtëpi, duke qenë të fyer, bekojmë dhe këtë e bëjmë për një qëllim, sepse përhapësit e fjalës së Perëndisë e konsiderojnë dhe sillen jo thjesht si mësues, por si etër. Këtu qëndron diferenca midis besimtarit dhe përhapësit të mesazhit të shpëtimit me altruistin, pasi besimtari dhe përhapësi I mesazhit ka në qendër dashurinë natyrore, e cila tejkalon çdo lloj ndjenje dashurie që ekziston në botë midis njerëzve. Ajo është një dashuri që ofruesin dhe pritësin e dashurisë I lidh ndjenja e fortë, e cila nuk ka në qendër interesin momental dhe afatshkurtër, por bëhet e përjetshme. Pikërisht këtë ndjenjë formoi dhe shprehu për besimtarët e krishterë apostull Pavli. Jo më kot shumë njerëz besonin apo shprehnin fort besimin tek Perëndia pasi e dëgjonin atë. Këtë e përjetuan edhe besimtarët e Durrësit, të cilët pas predikimit të tij në qytet pranuan besimin e për një kohë të shkurtër. Durrësi kishte një komunitet me të paktën 50 familje të krishtera, e madje në një kohë persekutimi të egër nga sunduesit dhe administratorët e pushtetit romak. Kështu dashuria atërore tejkalon çdo lloj forme dashurie dhe është ajo që ndryshon jetën njerëzore. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik këtë fundjavë presin një ditë të veçantë, ditën e Shën Lorencit, e cila njihet edhe si dita e yjeve që bien, dita kur njerëzit shprehin dëshirat e tyre e I luten Krishtit që për hir të lotëve të Shën Lorencit dëshirat tu plotësohen. Lorenci lindi në Spanjë, në rajonin Aragonës, rrëth vitit 225 pas Krishtit. Devocioni I tij për besimin të Krishti e soli atë në Romë, por e soli edhe më pranë persekutimeve të perandorit Valerian. Kisha e kishte ngarkuar Lorencin, një diakon I ri në atë kohë, që të kujdesej për të mirat materiale që I dhuroheshin kishës dhe për shpërndarjen e tyre për të varfrit. Në vitin 258, pas një dekreti perandorak për konfiskimin e pronave të kishës katolike, Lorenci solli para perandorit pikërisht një turm të varfrish, që ishin pasuria e vërtetë e kishës. Zemërimi I pushtetit të kohës ra mbi Lorencin, I cili u martirizua, duke u hedhur në qymyr të ndezur. Dita e Shën Lorencit është më 10 gusht, ndërkohë që në netët para dhe pas 10 gushtit ndodh një fenomen I çuditshëm natyror. Qiejt mbulohen nga yjet që bien, që në fakt janë shi meteorësh, por për besimtarët e krishterë, ato janë dëshmi e lodhëve të Shën Lorencit.